nësë një rast do të nuk jemi të lidhur me listën sërbe se e dëgjoj vullnetin e tyre për ta bërë ushtrinë apo jo. Por jemi të lidhur me partnerët strategjik edhe me ta do të koordinojmë çështjen e forcave të armatosur. Na kemi misionet këshilldhënëse dhe të NATO-s, edhe dy misionet shteteve të bashkuara të Amerikës, cilat punojnë rregullisht me FSK-n. Këto të shteteve të bashkuara të Amerikës punojnë në përgatitjen e FSK-s të shëndrohet në forcën armatosur dhe vlerësimet janë se FSK është kritikisht e përgatitur. Mirë po, ajo që neve në është dhonë, themi si qëndrim, është se FSK-ja do të transformohet në forcë armatosur për mes ndryshimeve kushtetuse.